Diplomacia fluturuese e bashkimit e Europian zbriti në Prishtin. I dërguari i posat shumë për dialogun, Miroslav Lajçak, zhvilloj një biset konstruktive të rëndësishme dhe të frytshme me krye ministrin e Kosovës Albin Kurti, lidur me modalitetet e zbatimit të propozimit e Europian për normalizimin e mardënjeve me Serbin pasi dhe gjoj për gjëshmërit e Prishtinës, zyrtari i Bruxellit u shpre optimist për takimin Kurti Vucic të 18 marsit në ohër, duke zbuluar se atyre do të ofrohet një dokument të ri për ta firmosur. Takimi i 27 shkurtit ka qënë një sukses. Të dy liderët edhe Kurti edhe Vucic janë pajtuar se nuk ka nevoj që marvesha të diskutohet. Ajo është publikuar tashmë, mirë por nëse duam që ajo të bëhet ligjërisht e detyrueshme, palët duhet të pajtohen edhe për planin e implementimit pra duhet të dim se cilat janë hapat e mëtejshëm. Moherët në zyre priti dhe presidentja Vjosa Osmani, kryetarja e shtetit të Kosovës diskutoj me Lajçak lidhur me zhvillimet e fundit në dialogun me Serbin, ndërsa theksoj se fjallën përfundimtare rrës një marveshje të mundshme me Serbin, duhet a thot kuvendi i Kosovës. Presidentja Osmani potencoj se aneksi zbatimit të marveshjes bazë të akorduar në Bruxelles, duhet të jetë në frymën e parimeve të miratuara në kuvendin e Republikës të Kosovës gjejësisht pa prek shmëris e sovranitetit, integritetit territorial, kushtetut shmëris dhe funksionalitetit të shtetit të Kosovës. I dërguar i bashkimit e Europian për dialogun Kosovë-Serbi do të qëndroj në Prishtin edhe të premten, dërsa do të ketë takime edhe me lider dhe përfajsues të opozitës. Mëtej a i do të vizitoj edhe Beogradin më 13 dhe 14 mars për të marrë edhe atje pritë shmërit e udheqësve për planin e zbatimit të propozimit e Europian për normalizimin e raporteve Kosovë-Serbi.